Një vit nga nisja e Europianit 2024, numrimi mbrapshtu shënua nga kancelari gjerman Olaf Scholz, që e cilësoi këtë si ndeshje në shtëpi për Europën dhe një shembull i organizimit të qëndrueshëm. Nga data 14 qershor deri më 14 korrik, Gjermania do të organizojë eventin më të rëndësishëm të futbollit kontinental në 10 qytete të ndryshme, ku ndryshe nga vendet e tjera, nuk do të jetë nevojshme të ndërtohet asnjë stadium i ri. Me trofeun e ekspozuar përpara, Scholz shoqëroi mes të tjerave nga ministre e brendshme Nancy Faeser, presidenti Federatës Gjermane të Futbollit Bernd Neuendorf dhe drejtori organizimit të eventit Philipp Lahm. Gjermania ka një numër të lartë stadiumesh moderne ku zhvillohen rregullisht edhe evente ndërkombëtare, nga Allianz Arena në Munich te Signa Iduna Park në Dortmund. Ndeshjet e kampionatit europian do të zhvillohen edhe në Köln, Stuttgart, Frankfurt, Düsseldorf, Hamburg, Gelsenkirchen, Leipzig dhe Berlin. Ky do të jetë turneu i parë madhor që Gjermania organizon prej botërorit të vitit 2006. Ai event nxiti një val të jashtëzakonshëm entuziazmi në të gjithë vendin dhe kujtohet si përralla e verës. Në atë periudhë në çdo fan zonë të ndërtuar në çdo qytet ishin të pranishëm më tepër se 1 milion njerëz në çdo ndeshje. Në të kaluarën, Gjermania ka organizuar edhe Europianin e vitit 1988, ndërsa finalja e këtij edicioni, ku të pranishme do të jenë 24 skuadra, do të luhet me 14 korrik në stadiumin Olimpik të Berlinit.